إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، تجيث الأفضلين متدقن الله سبحانه وتعالى أتى الأفضلين ديم ذا فالية فتن بريتي كركوين في كركوين بريتي الله دا كيشا فتفتونا ذا فون فتونا أتى جوزان الله نكاكوشتهم ndërsa të që e humbi nuk ka kusht të udhëzoj, dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejt, përveç Allahut vetëm partak, po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i ti. Lëvdata shumë dhe shpëtimi madhi Allahut qof mbi të, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, si dhe mbi gjitha ta, që i pasuan ata me përpikmëri drejt ditën e kiametit e më pas. Robert Allahut, friksojën e Allahut të lartësuar dhe ditës në cilën do të ktheheni të kaji. Pastaj dijeni se Allahu i lartë madhëruar i ka thirrur robrit e ti në librin e ti që të fitojnë pasurit mirë dhe fitimet të dobishme, pra të ardhurat të dobishme, ndërsa nga ana tjetër i ka paralajmëruar ata nga fitimet e pista dhe të prishura. Pra Allahu i lartësuar u ka lejuar atyre të mirat dhe u a ka ndaluar të këqijat. E nuk ka dyshim se në këtë lejes dhe në këtë ndales ndodhet pastrimi i njerëzve, rregullimi i tyre, jetesa e mirë e tyre, unifikimi i çështjes së tyre, po ashtu largimi i të këqijave ndaj tyre e të tjera gjëra prej dobive të mëdha e të përgjithshme, të cilat burojnë nga bindja ndaj Allahut të lartësuar për robrin. Andaj thotë Allahu i lartësuar dhe i patmeta në librin e ti, i tëku jau me në turgjau në fihi ilë Allah, thumë të wafa kullu nefsim ma kesët betu wa hum la ju thlemun. Friksojo një ditë në cilën do të ktheheni të Allahu, pas taj qdo njeriu do t'i jepet e plot ajo që ka fituar dhe atyre nuk do u bëhet pa drejtësi. Robert Allahu, nga gjërat të cilat Allahu i patmeta i ka ndaluar robrit e ti, e që është nga ndalesat e mëdha dhe nga gjunahet shkatruse që shkakton zemrimin e Allahut të lartësuar, është kamata. Ajo është ndaluar me Kur'an, me sunet dhe me unanimin e gjithë umetit. Madje ajo është ndaluar tek të gjithë legjislacionet e zbritura para legjislacionit të pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ajo është ndaluar për shkak të rrezikut dhe dëmit të madh të saj, për shkak se ajo u sjell njerëzve përfundim të keq dhe dëme të dhimbshme në dunja dhe ahiret. Dhe argumentet për këtë janë të shumta në librin e Allahut dhe në sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Madje ato tregojnë dhe sqarojnë llojet e ndryshme të ndëshkimit ndaj atyre që merren me kamat, qofshin ato ndëshkime shpejt pra në dunja apo vonë në ahiret. E sa i përket ndëshkimit dhe dënimit që ka ardhur në lidhje me kamatën, është se personi i cili merret me kamat në ditën e kiametit do të ngrihet dhe do të ringjallet, ashtu sikur se ngrihet i çmenduri nga të prekurit e shejtanit. Këtë gjë e shikojmë tek fjala e Allahut të lartësuar ku thotë: "Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas." Sot ata që han kamatën, ata nuk ngrihen nga varret në ditën e Kiametit, vetëm ashtu sikurse ngrihet i çmenduri nga të prekurit e shejtanit. Pra, kjo është gjendja e personit që merret me kamatë kur ngrihet nga varri i tij për të shkuar te jap llogarinë e lidhje me atë që ai ka punuar. Ndërsa sa i përket pasurisë së kamatës, ajo është pa bereqet, pa mirësi dhe pa dobi. Madje ajo është e dëmshme në dunja dhe ahiret. Prandaj Allahu i patmeta thot në librin e tij: "Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat." Allahu e zhduk kamatën dhe e shton lëmoshën.
Pra kamata, edhe nëse shtohet dhe shumohet, ajo është pa bereqet. Pashtu personi që merret me kamat, ai është luftuar si Allahu dhe i të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye Allahu i Patmeta thotë: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudhlamun. O ju të cilët keni besuar, friksojeni Allahut dhe hiqni dorë prej asaj që ka mbetur nga kamata nëse jeni besimtar. E në qoftë se nuk e bëni këtë, pra nëse nuk hiqni dorë nga kamata, atëherë binduni se jeni në luftë me Allahun dhe të dërguarin e tij. E nëse ju pendoheni, atëherë juve ju takon kapitali fillestar i pasurisë suaj. Në këtë mënyrë nuk i bëni pa drejtësi askujt, as nuk ju bëhet pa drejtësi. Pra Allahu i Patmeta e ka cilësuar personin që merret me kamat se është luftuesi i Allahut dhe i të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. E nuk ka dyshim se kjo është shumë e ulët dhe shumë e rrezikshme. Robert Allahu. Po ashtu ndëshkimi tjetër i personit që merret me kamat është futja në zjarrin e xhehenemit. Thot Allahu i lartësuar: "Wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." E kush kthehet pas ndalimit të kamatës të ngrënia e saj, duke e konsideruar të lejuar atë, atëherë ata janë banorë të zjarrit, në të do të jenë përgjithmonë. Pra nëse ai e lejon kamatën, do të jetë në zjarr përgjithmonë, ndërsa nëse nuk e lejon atë, atëherë ndëshkimi i tij, pra nëse merret me kamatë, është zjarri, por se jo i përhershëm. Po ashtu prej ndëshkimeve që bien mbi personin që merret me kamatë, është se ai është i mallkuar me mallkimin e të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Andaj në Sahihun e Muslimit nga Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhum transmetohet se ka thënë: La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai wa qala alaihi salatu wassalam hum sawa. Fati dërguar Allahut sallallahu alaihi wasallam e ka mallkuar ngrënësin e kamatës, pra atë që e merr atë, mbartësin e kamatës, dy dëshmitarët e saj dhe shkruajtësin e saj dhe tha: ata janë njësoj në gjuna. Po ashtu kamata është prej gjunaheve të mëdha, ndaj të cilave ka ardhur ndalesë rreth nga dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kështu në një hadith ai thot: ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, largojoni 7 gjunaheve të mëdha shkatruese, dhe prej tyre përmendi edhe ngrënësin e kamatës. Pra argumentet për ndalimin e kamatës që tregojnë se ajo është e rrezikshme dhe gjunahi i madh janë të shumta. Madje në Sunenin e Ibn Majes është transmetuar se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ar-riba 73 baban, aysaruha mithlu an yantaha ar-rajulu ummuhu." Fat kamata është 73 ditë. Më lehtë atyre është e njëjtë si kur njeriu të martohet me nënën e tij. Allahu na ruaj. Andaj le të friksohemi Allahut të lartësuar në pasurinë tonë, në shitjet dhe blerjet tona, si dhe në të gjitha marrëdhëniet tona në tregti, dhe të realizojmë ato duke u bazuar në dritën e librit të Allahut dhe në sunetin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa sa i përket atyre vaxhallarëve të devijuar, të cilët thonë se kamata me interes të ulët është e lejuar, ata kanë folur pa dije për fenë Allahut të lartësuar dhe nuk kanë sjellur ndonjë argument të saktë nga libri Allahut apo nga suneti të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam që tregon për lejushmërinë e saj. Madje nuk di ndonjë dietar të sunetit që ta ketë lejuar kamatën për shkak se argumentet për ndalesën e saj janë të prera, qoftë në sasi të mëdha, qoftë edhe në sasi të vogla. Andaj qëndrojeni larg dyshimeve të tilla në lidhje me kamatën dhe mos u mashtroni në fen tuaj. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم.
أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربط الله ثوت الدرقوار يا الله صلى الله عليه وسلم، الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل يدا بيد، فمن زاد أو استزاد فقد أربى، الآخر والمعطي فيه سواء. ثوت فلوريري ما فلوري، أرجندي ما أرجند، بروري ما برور، ألبي ما ألبي، هورما ما هورما، كريبا ما كريب، نساسيت نيت، دور ما دور، كشتون apo kërkon shtim, ai ka rënë në kamar, marsi dhe dhënësi në të janë barabartë në gjuna. Robert Allahut, ky hadith është hadith madhështor në temën e kamatës, në kuptimin e tij dhe në mësimin e dispozitave të tij. Këto gjashtë kategori e përmendura në këtë hadith madhështor janë kategoritë tek të cilat futet kamata. Andaj, këto kategori dhe të ngjashmet me to, për çdo njeri është detyrë që t'i kuptoj ato dhe të mësoj rrugën se si të veproj kur të merret me shitblerjen e tyre. Prandaj që njeriu kur shes një produkt prej këtyre gjashtë llojeve apo të ngjashmet me to, nëse shet floririn me flori apo argjendin me argjend apo grurin me grur e tjerë, në këtë shitblerje kushtëzohen dy kushte të cilat janë të përmendur në këtë hadith. Kushti i parë është që shitja të bëhet me të njëjtin lloj sasie. Nëse shitja bëhet me peshë, atëherë pesha duhet të jetë e njëjtë me peshën tjetër, ndërsa nëse bëhet me kila, atëherë kilat do të jenë të njëjta. Pra, nëse shet 5 kg flori 18 karaç, për të bler flori 24 karaç, atëherë edhe floriri 24 karaç duhet të jetë 5 kg. Domethënë, nuk lejohet që ti t'japësh 5 kg flori 18 karaç për të marrë 3 kg flori 24 karaç, sepse kjo është kamar, por se duhet të jenë barabarta 5 kg me 5 kg. Kurse kushti i dytë është që shitblerja duhet të bëhet dorë me dorë, do me thënë marja e mallit dhe e vlerës duhet të bëhet që në takim dhe jo të bëhet më vonë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë dorë me dorë. Ama, nëse njëri u shet një loj prej këtyre lojeve të cilat futet të kamata me një loj tjetër të të tyre lojeve, si për shembul flori me grur, apo hurma me elbë, e tjerë, atëherë në të rast kushtëzohet vetëm një kusht që mali dhe vlera të bëhet dorë me dorë dhe nuk është nevoje që të kenë të njëjtën sasi apo peshë. Ndërsa, nësa ishet diçka që është prej llojeve që futet kamata me diçka tjetër që nuk futet kamata, atëherë në këtë rast nuk kushtëzohet as që të jetë dorë me dorë dhe as që të jenë të njëjta në sasi apo peshë. Pra, ajo që është për qëllim është se ky hadith është hadith shumë madhështor në temën e kamatës, andaj obligohet për çdo musliman që ta kuptojë këtë temë në bazë të këtij hadithi madhështor të Begat dhe jo në bazë të mendimeve dhe të logjikës së prishur të disa njerëzve që bien ndesh me Kur'anin dhe Sunetin. I lutëm Allahut të lartësuar që të na jap mua dhe juve kuptimin e fesë së tij, të na jap mua dhe juve sukses për pasimin e Sunetit të dërguarit Allahut sallallahu alaihi wasallam, të na jap sukses për çdo të mirë që ai do të kënaqet, si dhe të na ruaj neve dhe juve nga kamata, nga sprovat, nga të këqijat, nga tërmetët dhe nga çdo fitnë, të dukshme dhe të padukshme dhe të gjithë muslimanët. Vëllezër të nderuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, pasi Allahu i lartësuar thot në librin e tij: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Me të vërtet Allahu dhe me lajket e tij e lavdrojnë pejgamberin. O ju cilët keni besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. والحمد لله رب العالمين.